Ok. Ne tani do bëjmë lidhjen direkt po direkt me të ftuarin që kemi për sot. Ai është Rati. Siç të gjithë e njohin, ose të gjithë e njohin, Rati është një nga këngëtarët e muzikës popullore, një nga ata që janë më të zjarrtit. Ju ka kënaqë me këngët e veta, ka super hite, sidomos në për live, energjia që jep në për dasma gjithashtu. Do bëjmë intervist super sot, do bëjmë muzik live, do na këndoj ca këngë për juve. Dhe, shpresoj që të kënaqeni. Rato? Po? Më dëgjon? Po, dëgjojnë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si të kam? Si të kam. Mirë, lajtëm si jeti. Au lodhe më zite. I vetë? Ja, mirë. Nuk e lexu kuran. Më regull, më agjirim. O, ka lezet. Më shpita. Si ja ke po me këtë situatë? Vëllaj, si në shpi. Kom dalë nga pak, faktikisht. Sepse... E kom pas dhe punë... Leviz pak. Kom leviz. Por punë... Punë në muzikë, s'ka punë muzikë. Ka marrë fund. E ke thuj që i karantinëve? Me thonë drejtën, po. Seriozishte? Pak fare. E, një gjop, një gjop. Jo, kështu kom qenë mirë, s'kom pas probleme me gjopë. Paske shpëtu. Kom shpëtu për mregulli. Oj, që fort pare. Qa bot nga juve? Po neve ku ja? Ti durës e sapi. O, lumë që jeni break dead të pakten mërzite dhe dilni. Pakën nga breaku, po këte i s'ke ku dek. Jo, shqyrë zotit kemi dal. Ne kemi këtu afer, ti e di. Po, normal. Kemi dal për qef, me thonë drejten, edhe darket von nga ora 12:00, se s'ka polis në atë orar. Ja kemi hedhi që. Po s'ke që bona vla, nuk rrim fëmijët në shpi e burë gjithë ditë në shpi, si do mos të ashi që... Ka fillu dhe kjo vapa keq fare. Po keq si që ishtë keq fare. Nuk rrijet e burë. Nuk rrijet, për zotin, po shikoja ca shokë të mi, ndurë si po u lashin në detë, edhe më miku tru e thasha pa, lumë si këta. E, po ka fillu plashin njerëzit e la. Sinqerisht, ka fillu plashin. Po, da, ma. Si t'ka shku kjo karantina jerë? Kam marrë që mali për muzika? Vallaj, më kam marrë mali shumë për muzikën, por... Me një farë mënyre, du më thëmë, e kemi shprejur dhe në përrrjetet sociale. Po nuk është, e nga mungon dorë të rëkitja, nga mungon nga i vlerësimi të mamë i publikut nga jashtë. Në kupton? Dre. Shumë nga mungon. Sepse gjithmonë artisti ka, nuk e ka vetëm për biznes muzikën, e ka me te për hobi në fillim. Pasa vjen një kohë që kthehet në skenero ama atëherë kthehet. Po do kthehet, shikoj do kthehet në biznes sa burse ti e di muzika ka shpenzime pafund. Po s'bëhet fjalë, jo ka shpenzime, po disa mendojnë që ai këngëtar kush sa lek ka ky, po problemi është që ato lekët po aty çarkullojnë. Do të thonë po ke kënga, merr ke dasmë ose merr ke koncerti, lekë kënga. E po nuk normalisht nuk e di popi thot. Ky thot po, knon e po qef gjithkohës. Po çet. Big tamam. Ke mendu për një projekt të ri këtë periudhë kohe? Valla i kam gati 4-5 projekte, i kam gati. Por pres të mbaroj kjo karantina dhe të filloj me klipet. I ke mbyll si këngë domethënë? Po, i kam bëllë si këngë. Vetëm për video ka gjithë që? Vetë për video, një bilis të funit e këmë bërë në ditë të karantinës. Parë ne paske dal dje paske thuj karantinën, me registru këngën. Patëm një shputje, dhe edhe i e tjetër. Jasë lento.
telefonatër. Ma boni Allah. Mos e vrit mendjen. Mos e vrit mendjen. E kështu, kështu lloj. E, po si, si duket? Mirë. Po këtu hajt më, thasheni, neve vazhdim punën këtej me televizionin, me këto gjonat. I qik stres. Po, po sa të iki karantina dhe pastaj do të vit të bëjmë një emision të amon në televizion. Po, po, ja do të ndryshoj, më zi po prez, unë të ndryshoj këtë formatin e emisionit. Avem këshu të madhë me muzik live, me tunat, me instrumenta. Po, shumë bukur dhe ishte, shumë bukur. Pojmë romuj. Shumë bukur dhe ishte. Pa të të djegim, t'i vem flakën, vla. Po me zi po prez, sincerisht, me zi po prez. E këshu, nga një farë formë o torturum, vetë me Skype, me Skype. Pa e shalama, dhe zotë. Po mundohemi që edhe këshu t'japim energji pozitive, njerëzve në shpi, paktën çdo puntat ka pas atë veçantën e vet, ka qenë shumë alegro, jemi mundu me pak muzik, me gjëra të tilla. Po, themi që ja kemi arrit qëllimit. Po, ne ka bën zoti marr deri diku. Jeni edhe çuna mirë dhe normalisht zoti do i bëj më rrofsh. Po njerëz mirë zoti gjithmonë ka ka zemër, edhe për ato të kitë ka zemër, po për të mirë ti ka zemër shumë të madhe. Ora, po ç'a bëhet më një gjë tjetër? Ky sezon i veror problematik shumë, ë? Shumë problem, ne kam probleme se kam shumë dasma që më duket do pezullohen. Disa e katër herë janë pezulluar ti dje, një dje, tri për dje. Problemi është që unë se marr vesh të vëlla se son korona, unë njoh njëri një shok që më ka ra korona për shkak se në Europë që se në vedi si të shku kjo pun të një, mos me bët dasëm. Se gjova që këto kacunat ermali që ishën shku ati të bërë për bërë atë intervjisën me ato me ministrin edhe kështë thonë që pogonishtë do e eliminohen. Pa, ku i bje të shi këto të jugu do gërcen, do gërcen Napoleon. E, po këse, deri ke pelista muzikës ka ndëry këta avla, më dhe s'ka dhe vale. Dhe gjerë ratin. Përfundimisht, artistin Shqipëria është i nënvlerësuar dhe i shkatëruar dhe i shkelu për tokë. Po, për zotën aty, ke shumë drejtë. Asë i nënvlerësuar komplet. Ke lezet në vendet tjera, artisti bë madhë artist. Ne në quinë vla aheng qi. Okej, okay, me dërtë. Tet ne kemi muzikën, kemi ahengun. Normalisht nga ahengu rrjedhin gjitha. Se ju kanë thua aheng qipën. Kush do në vetën e tyre është artist. E drejt. Por këto është një nënvlerësim. Ne jemi komuniteti më i shkatërruar në Shqipëri. Që s'na ka përfill njëri për këtë pjesë. Pra si gjo, realisht pra si gjo. Gjithmonë ashtu ka qenë. Edhe si zorë të ndryshoj kjo situatë. Po, këtë gjohë. Në vjen keqë se po vdesin shumë artista, ikonat të Shqipërisë, do me thonë, të humorit të shqiptarë të vjetër që kanë vdek, edhe nuk qanë kokën njëri për to, a vdic, a ka me hongër kjo artist, a s'ka me hongër fare. Që na kanë kan ushqy me artë dhe në këtë po. Në këtë rade? Tamam. Nuk ka vlerësim fare. Se qanë kokën këta, vla, këta kanal në vetë gjithë kohës, në këte e dim. Hai, e dim, vla, po së ku di gjonë? Kynë nuk e di shqiptarve sikur i bëjnë magji këta, më burë. Po, gjithë, shqiptari ka di qka. Më thonë, është shumë besimtar në vetë vetë. Është shumë besimtar dhe nuk bëhen pesimist për herë. Janë optimist, për momentin thotë, hajde inshallah pa e rregullon, pa e bën, a kupton? Po 20 vite apo? Po 20 vite për zemrën shqiptare kjo është. Po ka që madhe pas ka që janë e burë. Po për zemrën shqiptare është optimiste gjithmonë, edhe hasat se po bëhet sot, hasat po bëhet nesër. Por koha kjo lloj sistemi, kjo lloj nuk di si ta shpjegoj si. Sepse kem çdo lloj qeverie që do vi në Shqipëri, domethënë do bëj atë të veten, atë vjelën e vet, krevën e vet, ciklin e vet. Po pse? Kush do të vi? Çiko, e di kush e buka valla, se këtu të ne vin po ato që kanë qenë valla. Nuk e di këto bëj nga 2-3 cikle, nga 4 cikle. Se di.
Po po këto çka kullem ne skemi 3 se po ja bëjmë mallall 3 ve but. X tamam po ato janë. Po këta edhe. Se diun cikël. Po pas kanë cikël gjatë. Për zotin, po për zotin kanë cikël shumë gjatë. Këty ne nuk i rrin nga javë më bur kur i vjen. Ty ne mizi çdo muj po. Po kanë gjatë kohës më bur. Po zotin më dhe shiksa po fiks. E, jo, po si që sincerisht e vla këta, nuk e di se si bën magji njerëzve. Ta them këta edhe për një fakt. Janë qu njerëzit e vla tje për ta aturi. Je ke pa që është borë rëmuje male. Në fakt i kishë bëra një koment vogël në fillim. Pa u fut në thellësi. Nuk pare a marë fare me politikë në, në më dhe në këte emision. Jarë politikës, vetëm muzikë tje veratikë. Lasëm politikë. Por më vjen diçka, më vjen i natë. Edhe atë që thash pak më përpara është që okay, mu për teatrin vjen shumë keq. Dhe për artistë. Për gjithë problemet që ata kanë. Por ajo dalja e njerëzve, uzime policë atje, janë, si di unë, janë njerëz që s'kan hyrë në një teatr më vëlla me pa çan gjyre kanë karriket më bën. Dhe akoma sot e kësaj dite që kanë 200 probleme në shtëpi, vend se të çohen, dalin atje për hallet që kanë, dalin mi bose hirë partive politike prapë. Kjo është problemi pra, sepse ne kemi, kur kemi bindjen politike në tru, nuk e heqim dot, sa do i keq të jetë, kupto? Parti e në verë jemi gati të kur të erë. O, zoti, parë. O, zoti, ja. Jelema tyr, jelema tyr definitiv. E çfarë situatë bëj? Na ruaj Zoti se. Amin. Amin, na ruaj Zoti. Çfarë ke punë bëj? O galat. Orat. Unë për çef desha të të pyes. Ti kur e ke nisur valla? Sa vjeç ke qenë kur ke nisur muzikën? Nuk të dëgjova. Sa vjeç them ke qenë kur ke nisur muzikën? Kur kam nisur muzikën, kam qenë diku ka mosha 7 vjeç, edhe maj men për herë të parë, se unë kam pas 2 dajallarët e mi. Njëri ka pasur klarinetës, tjetri jazzit. Kam shku një dasëm diku ka ca kushërit e mi, në fshat. Edhe, se unë e kom deklaru dhe do të deklaru gjithmonë që jam fshat, kadunar. Edhe shkova me dajet edhe më kujtohet si sot se ja mersha dajet, ja mersha jazzin, shkosha të shpia gjyshit edhe i bisha jazzit shumë. Dajet ishin pun, ishe komunizm, po, i bisha jazzit unë prapë të bëta bëta. Në moment që në moshë diku kam moshë 6 vjeç, sepse moshë 7 vjeç kam fjetë shkollë muzikës në Elbasan. Edhe fillova duke ra jazzin e i dasëm, më kujtohet më ka ardhë një 10 leksh, kanë qenë të 10 lekshet e në të kohë. Kanë qenë kështu prej letre. Ato jeshilet. Ato jeshilet. To, ka dhe më kapë për putë këto. Njerëzit aty e fillova muziken që fillova ta ma. A dhe pastaj që fillova këngëtarë, që fillova diku ka 97, 98, kom dalë. Se kom pasë rada kitarës me të parë. E për shumë i vogla, 6 vjeç të. Po, 6 vjeç e kom pasë këndu shumë mirë. Biles, kur kom shku që dhash provat në Elbasan, provat e testi në që boshin këta me dorë në liceum, të të liceum të shkollës muzikës, dhash testin edhe e fitova dhe ka qena e konga Anita Bitrit, kokën lërë të vure, vure, primi mua të dua, prapë ty të dua, nuk e ditë kujtoat kjo konga, edhe shisi e kom këndu unë, jam që u dilë mësusën në konë duke qesh, kokën lërë të vure, vure për mbi mua, të dua, prapon ty të dua. E pasaj ishe një frasë tjetër. Unë ti, si ka qenë pak e kujtoj, unë si për te, e ti si për me, e diçka tjene këm pas këndu. Nuk e harrej se ti e në gjallë. Nuk e harrej këtë edhe u që e mësu se muzikës. Po që e më shumë muzikë sa mjafë, sa të noqë. E kjo ishte një një për shkullë në shkollës atë e. Dhe fitoja dhe me thamë qmimin e parë. Qmimin e parë, i parë në ratë. Elbasani. Parë, si që erdhen kotë,
u shkatru çdo gjë, ikën, erdhën Tiranë. Kanë qenë kohë vështirë në atë kohë. Drejt. Çfarë? I vla la, në për life, në për dasma, kudo që t'i je, ke i lojor energjia vla që unë nuk dita shpjegoj. Për je kësu jetë pare, bura që t'ka pa vetë. E kështë ti se t'ka pa vetë. Gjo, puna ima është shtu. Unë kur shkojnë dasën e bëj punën pa hile. Se mundohem, jo se disa kolegët mi që zhut, nuk du të shajt, nuk po flasë se e kam për shajt, po disa e kam mendin vetëm te leku. Olla, Robi her martohet, por martohet dhe dy her. Se o bo zakon kjo punë, të shi lejnë një bërë kjetëm. Kam qenë jemi i dasëm, 4 her për ujë martu, po unë kam qenë gjimtar, 4 her. 4 her. 4 her, unë kam qenë gjimtar. Edhe du të them që unë e bëj punën pa hile, edhe kur bëhet punë pa hile, kënë me shpirt, vjen energjia vetë. Unë mujë ngusht, ti e di shumë mirë që si ti edhe unë të mujë të gushtit i kemi qik të ngarkuara, kupto? Shpull fare, drek, dark. Shpull, dhe unë do me thonë këtë gusht, këtë vit që kisha, do me thonë një shkata nuk pej, nuk po kësaj e po bezollon, pas 31 vetëm mujë ngusht, drek, dark, drek, dark. Më qenë që full kejtë fare. Mos me njëtë në kohë. Mos me njëtë për edhe bilis vjetë, e kom kalu me gjithëpëra, sepse unë vujtë pak nga kjo alergjia pëmve. Edhe pëmve dhe oftoftit. Mund të oftoftit e kondicionerit me mbytin në verë, edhe kom kalu mujtë në fundit gushtë, me dhe në fundit mujtë kom qenë me gjithëpëra. Pa e përshunë pa hita. Gjitha e lodhi për e tash, kej energjia vla. Që për zotin është. A dhe problemi është që unë nuk marra stimulante si jo. Jam... Po këtu po, ke shumë dhe. Drejt. Një pjesë e mire artistëve marrin ne dim shumë mirë. Po, po, shumë mirë. Arrin ta përballosh gjitha të kol, po vla, je fort për zotin. Dhe gjë, po pate besim në ke zotin edhe shumë mrena ti me bismillah, hajde se do e kaloj mirë. Mëse ke menin ke leku, se au hudhi ose hudhi leku, mera të hisen tato që të takon, doktoratin bëje punën të ama, sepse unë prandaj i kam gjithë të dasma, sepse e bëj punën pa hile dhe pa të keqë. Ta shi, nuk janë gjithë njerëzit që na dune, se kja njerëzit që na shaj, sepse është ajo burokracia vetë. Me thonë kjo, a pse kjo ka këte, pse kështë është, e kemi në shqiptarë këtë problemë që. Këtë, kemi njerëzit nuk na dune, po kemi të pakën 90% na du. Nuk e rrasim 90% njerëzit na du. E drejt. Orat, kisha qep një gjotë leseshme në life, vla. Pare, vla. I thash publikun që fillim, thash, rati, thash, do në knaqi me një kanë të leseshme. Nere, friend, ku një t'i shka t'ilë, si ta kesh t'i qep? Pa, tjede, publikun e përshëndes i herë shumë, se falat tyre i jemi në, sa ato në mbështesin në. Se mos tjetë publiku ne jemi kopë. Për të pakën qeveri, shteti nuk për në mbranë. Parë në mbranë publiku me dyre të rëkipjet. Po e drejtë, shumë e drejtë. Shumë e drejtë. Në vlerëson popullë. Ne, unë për e njësë. Unë për e njësë me një Shqipëris mes me njëherë, që e kom pas bërë fillim. Qeleshen e ka ngell hit, ajo. E kom pas bërë dhe në vitin 2001, edhe ajo ka ngell hit, e knot, dhe i sot knot, gjdo vale e Shqipëris mes. Unë i përshëndes të gjithë, dhe gjusit dhe shikusit e të televizionit tuaj. Rofsh falim dhejt. Sepse jeni me vërtet shok mirë, ju kom shok dhjetër. Falim dhejt i ma. Po janis. E qke moj goce, që pori ke shpia. O qke moj goce, që pori ke shpia. Kom halit e mija qono, sim ka unë shomia. Kom halit e mija qono, sim ka unë shomia. Gëtë se vogën no, oj gëtë se vogën no,
Ama si shma doqe, ama zemër no, e gëtë se vogën lo, a i gëtë se vogën lo, ama si shma doqe, ama zemër no. I man, i man. Shikojeni, flasim të drejten. Gjdo kangla që ke bo, është sot e kësa dit është hit. Knohet pa fund nga gjithë këngëtarët në live. Se, ka i diçka, kjo është e keqja populore. Ti e bon këngën dhe ta knojnë tjerët, e kupton? Po, dhe, ti e nxjerr, mundohesh dhe ti ma të taten, po më shumë lek bëjnë tjerët se sa bën ti. Jemi realista. Shumë e vërtet. Gjitha kangët i ke nuk di ta shpjegoj valla. Unë jam mundu të përshtatem tipikas ato këngë që populli i don. Sepse koha për të këndu për vete ka hik. Kur kom pas këndu për vete unë edhe për muzikantët, ka qenë më përpara që o, oh, hajde ta shfaq vete unë se ta tregoj se çka këngëtar jam, kush jam. Unë tani duhet këndoj për popullin. Kënga këndohet për popullin. Aty e gjen kënga vendin te populli. Drejt. Edhe deri kur e pëlqen populli. Të më këndoj. Orat, për kuriozitet, sa këngë numëron total deri sot gjatë gjithë karrierës që kemi? Unë kam 3 albume. Po, kam bërë dhe këngë kështu diku janë nga 110 këngë. Çfarë? Kam të mijët, po. Ti kam bërë. Me gjithë klipe, vetë. Goxha. Pasaj u bën gjatë, sa vite u bën, po 20 vite karrierë. Mos më tepër. 21 vjet karrierë kam. Jo, sinqerisht, gjatë gjithë saj kohë, vëlla, je prapë lartë, e mban atë, ti thua se X fare, e mban atë karriken tate, vëlla. Fort. Nuk e di. Venja 10 vjet duke lëshoj, pastaj brapa. Mirë, nuk e di. 10 vjet zgjova dalë. Jo, edhe 10 vjet mirësh edhe. Ma vazhdi çik më tepër, vëlla. Dëgjoratën të gjithë këndojnë. Këndojnë dhe ka, nuk po them, por ka këngëtar shumë të mirë Shqipëria, ka këngëtar të mirë. Se tash janë bërë çdo shtëpi, domethënë një shtëpi, dy shtëpi, njëra është këngëtar. Nga dy shtëpi njëra është këngëtar, por ka këngëtar shumë të mirë që e di shumë mirë si që këndojnë shumë mirë, por problemi që ndron që duhet të japësh dhe dashurinë e publik, jo vetëm muzikën, se ti po që këngëtar i mirë dhe e ke mendjen e madhe, mundun përpjet, nuk të do njëri jo, la fare. Ka e që vizën, direkt. Ta heqin vizën e këtë kryve. Direkt është fakta. Njerë po e prishe, ta heqin vizën. Po dhe busqeshe, po dhe dashuri, po dhe mirësi, normalisht njerëzit do të duen. Ky është Chelsea, është thelbi më i madh i çdo këngëtari. Ajo është kryesorja. Edhe plus pastaj do të jesh i gjithanshëm, nuk do të jesh vetëm i stakun të Shqipëria mesme. Do t'jesh Jug, do t'jesh Veri, do t'jesh Kosovë, do t'jesh për njerëzit që janë Greqi që duan në Elenika, për shembull. Drejt. Ajo aty dallohet artisti pasaj. Ajo është unike. I ka të gjitha, pavarësisht se është mundaj, vështirësi pa fund, kanë këngë pa fund, i ke mësu, i ke bë, frymë, ka argju frymë, faktikisht. Nuk e di se sa këngë kom tru. Nuk di se si. Futur me herëtën ti numëroj, bo, ja, nuk numëroj në shumë. Iko, ke bashkëpunime ti ke pa fund, dhe. Një nga bashkëpunime që e veçojun, faktikisht, e ka fiksim mollë. Plaka ime, edhe Tezja, e kom në Itali, është ajo me Babeta. Ambi cigaramele. Po, është marojnë fare, vla. Më dhe, po patën ne gzim familjarë neve, dhe po umblodhëm gjithë. Aja ka ndo vetë, meses bon dhe djetë kush qohet me kërë. Ashtë këshu, cigën, u e ke nëzirë. Unë do kisha qefë, ta kapësha të refrenin asaj këngës për tjetë. Po, pa tjetë e këmë.
E ambël si karamele ishi ti për mu gjan, fjallë të zemrë si harova, se avdekja nuk në ndan, jeta ime, vdekja ime, unë pa ty nuk mund jetoj, frymën e fundit ta adhurova se të dashuroj. E ëmbël si karamele ishe ti për mua gjan, fjalët e zemrës si harova, se a vdekja nuk në ndan, jeta ime, vdekja ime, unë pa ty nuk mund jetoj, frymën e fundit ta adhurova se të dashuroj. Perfekt, perfekt, dhe rrëm. Kjo ka qenë në dërtet, ka nga shumë e bukur, ka qenë hit në atë kohë. Pas këngës i bëra me Zajminën, kjo ka qenë hiti pastaj. Po ka qenë e dyta, e shumë drejt. Shikojeni, jemi po prapë te çështja e dueteve, nga gjithë bashkëpunimet që ke bo. Kush të ka ngenë më fiksim, kush ka qenë më, si tush, që të kalen ose qim veçon më të veçantin, të ka ngenë fiksim ty? Qim ka ngenë fiksim janë... Si nga pjesa e produksionit, që ku jeni marrë me audio, ndetë e klipi, me qyfyre, ndoshta ngjerime, që tu shpina më allakaçme, më galat, më e bukur. Më allakaçme, më galat që ka qenë, më galat që ka qenë edhe më më e bukur ka qenë me Zajminën. Ka qenë, klipi është bërë në Maqedoni, në atë kohë, ka qenë një ftohtë shumë i madhë. Një ftohtë që u çum në mëngjes neve, se fletëm në tetov, pas se fletë, fletëm në tetov dhe ishim shkup në azu nata aty dhe ishe shumë keq, për tem ka qenë acarë shumë i keq. Edhe kur shkova në mëngjes në mizër makinën, kishe ngritë totalisht, komplet, e lash makinën time aty. Edhe kur kemi po klipin, Zajmina ka qenë veshur në nuse, qante nga ftohti, qante u dritë dhe bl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 
Shumë keq ka qenë Maqedonia. Tash i zbut, pa, ka pas bo. Tash i zbut. Po, po shumë ftohtë ka qenë. Edhe, domethënë ka qenë shumë gallata, boshim kamera fshehta me një tjetër, kishim Zajmina ka pas një kamerë fshehtë, apo ka qenë motra vet Zajminës. Unë isha tek atje dhe kishim kamera dhe hishim fshehta nga dhomat edhe boshim kamera fshehta gallata ka qenë se Zajmina është një shok. Është një shok. Është shok i vërtet. Je shumë drejt. Është shumë vajzë mirë, një vajzë si se ka mendjen e madhe. Edhe pastaj ka qenë bashkëpunimi me Artushin, gallatë me Artushin. Pastaj edhe me Babetën ka qenë shumë bukur, se edhe me Babetën në Maqedoni kena bë klipin. Kanë qenë shumë shumë bukur. Bashkëpunimi. Ka Aleksandri po. Ka pas bashkëpunimet i kanë pas shumë bukur. Me Marcel Ademi ka qenë shumë bukur. Kemi kalu shumë bukur dhe me Marcelin. Me Fatlume Popovsin, me Irma Gjurën, me Sajmir Miskun, kena pas shumë me gjithë mos, unë me kësë këmbo, me Ingrid Gjone. Po, këtë drejt. Në me kanë qenë. Po ajo që më kanë qenë mendje ke Zajminës, që me kdo që ta bësha këngën, në të fillim, me ke Gramos Pëzeli, sepse unë këm pas me Supersonit, këm qenë me këm pas kontrat. Pa dhe Zage Supersonit, pa qenë me të pato ko, nuk ishe dëshirë që ta bësha këngën. Nese, jam mu shumë meni në Zage se bërë këngën. Edhe kur e kam këndu, ka qenë Zajmina atu e ja boni aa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 
se atje kishte shitje kasetash, CD, ka qenë qen muzika, ka qenë shumë e vërtet. Spektakolare fare, bur, kishte mundësi. Shumë e vërtet. Tash u bë në YouTube, çdo gjë në YouTube edhe ec, miru pafshim, s'ka më. Tash është bë gjithë internetin views i blen me lek. Ato friendsat në Instagram i blen me lek. Valla, unë nuk e kuptoj friendsat në Instagram se i blen me lek, valla. E duan duken edhe ato që kanë shumë. Unë ato 20,000 që kam unë për shembull, ato 20,000 i kam e di që i kam gjithmit, edhe ato 20,000 duan. Andre Radin, nuk kam një koment të keq. Amo pse blesë ti? Nuk e kuptoj fare. E quajnë marketing, valla. Këta e quajnë marketing, këtë lloj forme. Po, kjo është gënjeshtër e vetë vetës. Po, tre zhvete. Ishte madhe. Deri para një vite gjys, u zishin njerëzit për klikimet në YouTube. Të buron të leku. Ka i vite gjys që nuk zihen mos, sepse nuk marrin më lek nga YouTube-i, po ullin lek. Për me blek likime, ka shmrapsh komplet. Shumë e vërtet. Shumë e vërtet.
Ti duket orat muzika në përgjithësi, jo popullorja, flas pjesa ritmike, kjo rromuja që është. Po. Te popullorja do s'do po a pyesh. Ai ka një stabilitet në një far forme, por po ajo është detyrimisht aty rrotullohet. Kjo ritmika që është i kallakat njerëzit i ka çakurdu komplet. Dhe kjo muzika o çakurdu komplet. Po çakurdu sepse nuk ka materiale që të bëhen më. Ti po ta vesh re në muzikën përpara në siku ka 95-a e deri biku këtë 2010-a ka pas kanë që akoma këndohen sot. Kulturatin për shumë nga Sinoni, nga Rati, nga Valbona Mema, nga Artiola, shumë këngëtar që këndohen akoma sot, kurse tani nuk ka material, janë gjitha kot. Tekstet janë po të njëjtat që këndohen në për trek, po të njëjtat gjëra janë. Çakurdu komplet, se nuk e di, është borë muaj shumë e keqe. Duket se kanë fillu të gjemën njëri tjetrin këta vla. Mos t'i iki njëri shumë parat, ngelit një shumë mrapa, dhe kanë fillu të bëjnë gabime. Nxjerrin kangë shpesh edhe pa punu mirë. Gjelozia që ndikon shumë. Gjelozia ka qenë gjithmonë në burg. Po. Tash është bërë më shumë. Që hatë mos hajsh ti. Po prit hanë dhe më du të hanë gjithë. Kush e ka risk, kush e ka kismet, olla, një që do ratin, një që do sinonin e pik, harrojet më bet. E dre. Ja, ty ke shumë dre, hajde thuj këtyre. Hajde thuj këtyre, vla, që e mendojnë, ty ti sikur, ja more ti gjitha. Ke më rasysh? Pa. Sa përbalo rati, vla. Kaq, sa përbalo do të shumë, për ka me për gjithë, më burë. Sikur dash 200 pjesë. Ore, punë varë, nuk jemi maj... Nuk jemi Michael Jackson ere. Për zotin, nuk jemi Michael Jackson ere. Por ne bëjmë të arrim atë status, të mbajmë atë status që kemi, që na dun njerëzit deri ato që na dun deri diku. Kuptoratin, se nuk jemi... Unë jam atë... Ma të thënin time, që kam për gjyshit tim, në dhjes pas, kur më dëgjoi në moshën, kam qenë moshën 11 vjeç, më tha, po birë, tha mu, afro pak, tha mu, se do të them diçka. Po unë isha i vogël se kuptoja gjërat, a ha, do të lej, tha, tre amanete, tha, që ti vesh vath në vesh. Po i thash gjysh. Kur të shkosh në dasë, më tha, mos e shikof vajzën e tjetrit, ose grunë e tjetrit, ose nënë e tjetrit, se zënës është nëna jote, e vajzë jote, e grunë jote. Dasë. Një. E dyta. Kur të thma qarë mas legut më su bëjë, tha se legut të bën burë, tha për të shpurnon shumë keqë. Dë. E treta, ku të hecës, tha këthe e kokën më apë, tha me sesme kokë për para, tha se të bje ngropë, tha, gremin. E kishte fjallën, do me dhëmë që, shif ku kush ke qenë e kush je. Tre gjërat, mu më kanë vlejtë shumë. Ja, shumë e drejtë, janë fjallë të mdhaja. Janë fjallë të mdhaja, sinqerisht. Janë fjallë të mdhaja, sinqerisht. Ke shumë drejtë. Oj ma, unë me ty kom qef me net gjatë vale një orë, dy orë tjera, po nuk arrim do të se dejnë të jetë kisha limitin e funit, sepse dhe ti do hapë qitarë. A do në të shqipë e qeli, a më do ishtarë normalisht, po. Qipeni. A shqisa më radhe zilja. E funit, një strofë dvogël, për që e finë tartë qatë dushti, dhe pasi të ambyllim bashkë, unë do vë për publikun të video në funit që ti ke bo potpuri e Shqipëris mesme, pa. Duket të e kënë zjetë para një atë 8 mujesh. Kjo është e funit në duket, këmë delë tu? Kjo është e funit, po, kjo është e funit. Kom zjerë një karantina unë në funit, që e bo në karantina, por kjo është, më thonë që në është vullë kjo sofra. Perfekt. Pasi ta mbyllim bashkë, do vej këtë për kënaqësi ta shikoj publiku. Da. Dhe me kënaqësi më të madhe, vla, me zi pres të kem studio dhe të bëjmë një rrëmuj të madhe, burash. Do t'i vëm flagën, po si vëm flagën
Unë do të amyut e misionin pasaj. Për e zot amyut. Në ratë parë të falenderoj për ftesën dhe uroj që të kalosh sa më mirë në këtë periudhë. E dëshiremi shumë shpejt dhe kam edhe një përshëndetje të veçantë për të gjithë dëgjuesit pa përjashtim, dhe ato që na shajnë, dhe ato që s'na shajnë, dhe ato që na duan, dhe ato që s'na duan. Ju rujt Zoti i Madh, agjërim sa më të lehtë, ju begatoft me të mirat ky Ramazan. Edhe inshallah pa probleme në familjet tuaja, edhe vetëm mirësi i paçi. Unë pranis, unë po bëj një refren të një këngë, edhe ju përshëndes të gjithë dhe pa përjashtim. Rof, shumë faleminderit. Ma mirë në pyllë se sa më qytet, o ne të dy, o atjetër ojnë, o ne të dy, o atjetër ojnë. As kërkush nuk na gërget, o më lje të none ta qon. O të më lje të none ta qon. Jo përshëndet gjithë. Faleminderit Rati. Faleminderit shumë. Përshëndet ti. Rof, shumë faleminderit dhe juve. Nuk pata mundësi me ndetë më tepër, por na kënaqë sinqerisht. Shumë faleminderit, shpresoj të kemi kënaqë të gjitha. Po të fjalë fare. Rof, të kalosh sa më mirë dhe mbarësi. Faleminderit. Do të gjejmë prapë. Rof, gjithashtu. Rof, faleminderit shumë. Ciao, ciao, u pash. Kë, Toni.